Mirë, po të dy këta komponent janë e para ka një qëndrim që faktori ndërkombëtar nuk është se po përzihet. Padyshim. E dyta ka parajykime të mëdha për SPAK-un, për mënyrën se si po vepron SPAK-u. E, shiko, e para punës ka dy gjëra që duhen ndarë. Sigurisht që SPAK-u nuk është i perfeksion, nuk ka, unë nuk di të ketë një prokurori perfekte në botë, as në Suedi dhe as në SBA dhe as në Japoni, apo në Gjermani nuk ka një prokurori perfekte e para dhe SPAK-u padyshim që ka defekte të veta. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë është që kushdo që hetohet nga SPAK-u nuk ka qejf të hetohet nga SPAK-u dhe kjo është një problem shumë i rëndë, sidomos për ne shqiptarët. Ne kemi krijuar gjithmonë bindjen që ne i shmangim ligjit, ne nuk pyesim për ligjin, ne jemi vetë ligji, ne jemi sistemi, ne bëjmë sistemin, ne bëjmë ligjin. Politika shqiptare në 30 vite është mësuar që njerëz të fuqishëm të mos preken kurrë nga ligji, të mos hetohen kurrë nga ligji, të mos thirrën kurrë nga prokurori dhe të mos nështrohen kurrë prokurorit. Në Shqipëri ka gjetë belan, po themi kështu në gjuhën popullore, çdo hallëxhi, çdo njeri i thjeshtë i cili kishte probleme me një vi ujë, me kanal vaditës, me çati, me një avlli, me një kudiu me rrahje, me hujë, me vjedhjen e lopë, këta ka përfunduar burgje në 32 vite, por njerëz të fuqishëm, qoftë krimit, qoftë politikës, kurrë herë si ka gjetë gjë e keqe dhe këta padyshim, që kur vjen një prokurorisë së pagu e cila me gjithë problemet e mëdha që mund të ketë, po i thret, po i çon para drejtësisë aqsa është e mundur brenda realitetit ton, sigurisht këtu do ketë turfullima dhe do thonë që këtë që thatë juaj që jo SPAK-u politikë, SPAK-u kështu, SPAK-u kështu. SPAK-u, edhe këtë e di botërisht i madh i vogël në Shqipëri, është prokuroria më mirë në 32 vite. Është pa diskutim më e mirë, më e ndershme dhe më e fortë se sa prokuroria e Lush Dragoshit, sa prokuroria Adriatik Llallës, e Ina Ramës, e Dhorës Sollakut apo e Erben Arkibit, dhe kjo nuk ka asnjë diskutim. Kështu që çdo lloj përpolitje apo çdo lloj zhurmë apo çdo lloj luftë kundër SPAK-ut në gjykimin tim nuk bëhet nga perspektiva sepse këta nuk pranojnë dot hetimet pa drejta. Jo, bëhet sepse këta nuk duan fare hetime. Kjo është çështja. Çështja e sundimit të ligjit është çështje themelore e një sistemi shoqëror. Edhe kur ligji mund të jetë i padrejtë, edhe kur vendimet e institucioneve mund të jenë pa drejta, njerëzit përpiqen ti kundërshtojnë ato vendime në mënyrë ligjore dhe jo në mënyrë kaotike apo në mënyrë anarkike, sepse nëse ti, unë apo dikush tjetër e kundërshtojmë një vendim prokurorie apo gjykate, atëherë këtë drejtë ka kushdo në Shqipëri ta bëjë dhe nëse kushdo e bën, atëherë bie ti në një luftë civile. Aq më tepër politikanët. Politikanët kurrë e kurrës nuk mund të refuzojnë vendime gjykate apo prokurorie. Një qytetar i thjesht, një hallëzi edhe mund të lejohet, sepse është njëri pa mbrojtës dhe e refuzon atë vendim. Por politikani, ministri, deputeti, kryeministri të refuzojë vendimin e gjykatës, kjo nuk ka vend ku të rrij. Kështu që mendimi im është ky që parasisht akuzave, por hetime, ku diun, të sajuara apo të nxitura nga interesa politike, unë mendoj se SPAK-u është shpresa e vetme, me thënë të drejtën, për fat keq, e mundësisë për të patur një Shqipëri më të mirë dhe një zgjidhje të krizës. Ndërkohë që zotja kjo padyshim që nuk e minimizon rolin e forcës në drejtësi. Nuk diskutohet që nëse do të depolitizohen komisionet, nëse do votojnë emigrantët në mënyrë të ndershme, nëse do hapet lista se që duhet hapur, kjo nuk diskutohet që do jetë gjë shumë mirë, do ndihmojë sadopak. Ne jemi nevojtar për gjithçka. Po, e kuptoj. Pra, ka nevojë për çdo absolutisht, absolutisht. Çdo tool të sistemit. Eksakt. Gjithsesi, ndërkohë që zoti Ali Beaj po fliste, në kryesinë e kuvendit është mbledhur grupi parlamentar Bardhi Berisha për një vendim se çfarë do bëjnë në komision. Zoti Bylyk Bashi ka deklaruar më herët se ata nuk bëjnë pjesë, e kanë konsideruar si produkt të pazareve mes Partisë Demokratike dhe Edi Ramës.